Në kuadër të një operacioni policor të koduar Tracking, specialistët e sektorit të krimeve të rënda në Tiranë, në bashkëpunim me shërbimet e Komisariatit të Policisë Krujë, kanë zbuluar një arsenal të konsiderueshëm armësh dhe lëndësh eksplozive në një banesë në fshatin Zall, Fushë-Krujë. Kontrollet e policisë kanë rezultuar me gjetjen e tre kallëpeve tritol, 12 granata dorë sulmuese, lëndë plasëse të gatshme për shpërthim, të montuara me kapsolla detonatore, fitil zjarrpërcjellës dhe celular, tre ndezës granatash, kapsolla detonatore dhe 5 celular, 4 armë të zjarrit, 2 automatik dhe 2 pushkë, 8 krehra dhe pjesë armësh, 6000 fishek të kalibrave të ndryshëm, 2 kg e 25 gram kanabis. Operacioni zhvillohet në kuadër të hetimeve intensive për ngjarjen e datës 12 nëntor 2025, që ndodhi në rrethrrotullimin e Rinasit. Pronari i banesës, shtetasi Ylli Zalla, 48 vjeç, është shpallur në kërkim, ndërkohë që policia po punon intensivisht për kapjen e tij dhe për të zbardhur lidhjet e mundshme me ngjarjen e ndodhur pranë rrethrrotullimit. Materialet procedurale i janë referuar Prokurorisë së Tiranës për veprime të mëtejshme, ndërsa operacioni policor Tracking vijon në terren.